Dëbor dhe acar, dimri blokon juglindjen e vendit. Ditën e sotme një pjesë e mirë e vendit ton është zgjuar e zbardhur nga dëbora. Rreshjet e dëborës kanë pushtuar kryesisht zonat malore në juglindje të vendit. Dhe kjo situatë pritet të vazhdoj edhe ditën e sotme, ku vranësirat, rreshjet e shiut dhe dëborës do të bie në pjesën më të madhe të vendit. Pjesa e dytë e sejntes paraqitet me kthjellime dhe vranësira kalimtare. Më të dukshme vranësira do të jenë në zonat veriore. Por si është gjendja në Korçë? I gjithë qarku juglindor mbulohet nga dëbora. Rreshjet intensive kanë bërë që trashësia e borës të arrijë deri në 25 cm në fshatin turistik të Dardhës dhe në qafën e qarit. Në segmentin qafthan Kapshtic, bora ka arritur deri në 10 cm. Akset Korçë-Dardhë, Korçë-Voskopoj, Korçë-Ersek janë të kalueshme me zinxhir, ndërsa aksi qafthan Kapshtic pjesërisht me zinxhir i kalueshëm.